10 kompani nga industria e mishit janë refuzuar për marjen e rrymës së subvencionuar për shkak se kanë të instaluar jetë fotovoltaik. Nga grupacioni për përpunimin e mishit, thonë se rregullat për marjen e energjisë elektrike të subvencionuar duhet të publikohen qartë dhe të zbatojnë njësoj për të gjithë personat juridik. Si të kompani oqikua, deka se celat rabote e zavrshena so podnesuanje në dokumentacijat. За да сега, последниот, пред вчера и завчера, дел од компаниите бидат одбиени. И тоа во моментов, ни една компанија од тие што се одбиени, нема објаснување за причините, дали е по кој правила. Единствено, заедничко за сите нифе што имаат фотонапонски фотоволтаични централи. Kryetari i grupacionit D. Goce Trajqe shtoi se tashme i kanë ulur çmimet e 50 produkteve të mishit, por deri kur do të zgjas lirimi nuk e din. Por nga MV më njëherë lajmëruan se është zgjidhur problemi për 5 kompani që kanë instaluar fotovoltaik. 5 kompani që kanë instaluar fotovoltaik për të cilat ka pasur vonesë në miratimin e matësve, do të furnizohen me energji elektrike nga MV me 80 euro për megawatt orë. Kontratat me 5 kompanit, si pas njoftimit, do të nënshkruen gjatë ditës dhe do të vlejnë nga sot. Trajqef në konferencën për media në Odën Ekonomike, theksoi se kompanit janë të gatshme që të pricën e rrymës ta japin falas, në mënyrë që të mos jetë penges të marrin energji elektrike të subvencionuar.